Derisa të marrë regjia foton të na ndihmojë, Mitrovicë, Spahiu, çka po ndodh në Mitrovicë? E para, nuk besoj që ka pas manipulime, e dyta nëse ka pas manipulime, atëherë vetmja po mendoj partia e cila është e aftë me vjedh votat është Partia Demokratike e Kosovës. Nuk ka parti tjetër që është e aftë... Ata nuk ja qesin Faton Pecit, neq. E ka dalë. Jo, që ku ki edhe votën tjetër, për shembull, që po pretendohet që është... Që she, she e neq, she. Po, po, jo, jo, po, jo. Jo, e ka qitë, e ka qitë. Sa të... Po, e sho, po, shiko, kjo mund... Jo, më falë, më falë. Dëgjo, veç pak, duhet me pas parasysh që komisionet, domethonë janë përbëm prej 5 komisionerëve, prej cilëve 4 kanë qenë në koalicion zyrtar. Vetëvendosje, ka pas një komisioner, PDK një komisioner, LDK një komisioner, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës një komisioner dhe Nisma një komisioner. Në Mitrovicë, LDK, PDK, PDK, LDK, Aleanca, Nisma kanë qenë në koalicion zyrtar. Më falë, se më do të më që unë kam që o neq, ti mos na kallëzosh Po, ku pe din kush e ka shti këto? Qyre neq, që kë është numri, që tu po, s'ka numër, Mitrovica e Jugut, Mitrovica e Jugut, neq, mos na kallëzosh sa në dëgjume, s'është numri neq, a t'ja shkruj me po, kemi neq. Kush e ka shti ato? Kush e ka shti ato? A kush e ka shti? E po, jo, kush e ka shti? E që po kujton që unë e dija? Jo, e po unë e po për po ku pe Që kjo votë është e votune për Faton Pecin. Pse nuk dul një pa numër po, serik për Arian Tahirin? Sepse, sepse, dëgjo, jo, po që ku e ki, që ku e ki tjetër? Se kjo punë e nesh? Nuk mblohet biti me shush, o nesh. Ajo nuk e bën. Jo, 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 tjetra, jo, jo, vdekja, jo, ajo budallak, po Çka keni ju, profesor, keni diçka tjetër? Janë pesë komisioner. Unë po të them se numri, ti po thu janë komisioner. Edhe nëse ka ndodhur ndonjë për Arian Tahirin, për shembull, qyre, e ka qitë të vënishe. Do të mu rivotu. Gjithsesi, E pse kur e qet të vënishe e ka vulën apo zyrën e drejtësisë apo çka? Me mospërputhje, vota është për Arianin. Që? Nuk është ajo. Qyre, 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 po, qyre. Jo, jo, po, ti... Që ky rast? Ti the pse s'po ndodh asnjë. Asnjë, asnjë. Që kjo, që kjo, që kjo, që kjo votë... I kanë mediat edhe prokuroria, apo edhe... Dëgjo. Nuk ka logjike. Fakti, nëse ka, domethonë, aty fletëvotimet që nuk është dashtë me qenë. Të mas pari nuk e dim kush e ka bo. Sepse e dyta, pse për këtë tyne kodeve të pushijet që ka vota që janë edhe për Arianën, edhe për Fatonin. Po që ku ki këtu? 99%, po s'pe di që Që s'ën konfirmume, që ku ki... 99% janë vota për Faton Pecin. Qyre, nuk ka rëndësi kush e ka bo. Nuk ka rëndësi kush e ka bo. Me rëndësi që procesi nuk është i rregull. S'mujnë me konë veç që to votat që janë gabimisht për Fatonin, s'ka shansë 99%. Po, nuk ka rëndësi kush e ka bo. Me rëndësi që procesi nuk është i rregull dhe ka ndodhur keqpërdorim të Faton Pecit. Që ta dëgjojmë një herë Lexi që ka me thonë, mandej nëse keni... Për një herë të tonë. Diçka, çka po aludoni ju, profesor? Shiko. Skandaloz. Veç ta dëgjojmë se... është rast ma skandaloz në Mandej nuk po kuptojnë as në transmetim. Po ju vepru. Kush ka vjedh vota, shiko, katër komisioner janë të njone dhe një komisioner njone. A di që shkon procesi votim, thonë kum punu. Po, pa e Kur ndodh mas pari në fillim, komisionerët i besojnë atina Komisionit Qendror Zgjedhjeve. Kur të fillon rinumërimi vota, bëhet kontrollimi. I qytyne problemeve që po thu ti. Po, edhe i numrave serik edhe atyne tjera. Sepse kur ka hi vota për shembull që e përmeni jetoni që është votë kur i kanë kontrolluar. Ato nuk mund me ditë komisionerët aty. Se ja mund me hi gjatë votimit. Kur kontrollon, kur ta qet punën, kur ta shpërndon ato, kur ta vëlos, letër njoftimin. Ose gjatë numrimit. Ti nuk ka mundësi, nuk ka mundësi, më bo manipulimi kur ti ke veç një komisioner. Nëse ki katër, Po ata e kanë vërtetu, komisionerët e PDK-së edhe të LDK-së ty në partive tjera e kanë vërtetu që të shkele që kanë ndodhur, që të manipulim. Nes, veç ka dy komisionerë më doket janë qëto O, nuk ka rëndësi, mentar. Veç ka dy shkojnë. Jo, jo, pesë bre se unë e kom votu e di. Po, kur kesh që janë votimi, po, kanë dy, nuk ka rëndësi ajo. Jo, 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 pesë. Procesi i votimit dallon me procesin e numërimit. Qëton këta nuk mund... Jo, më falë, Armen, o Armen. Ideja, ideja e këtë punës është, ideja mos na i çoni, mos na i çoni, mos na i çoni kot debatin, mos na i çoni kot debatin. Spahiu, po jeton, ta ndëgjojmë secilin se tani po kena probleme, edhe kështu, nuk po kuptohemi, as shikuesi s'po ju kupton. Jeton, veç pak, ideja, ideja është, ideja është që, pse jem, na jem ka flasëm për dy fenomene që nuk lidhen njona me tjetrën. Që janë? Komisioneri, vëzhguesi, bartja e materialeve të ndjeshme, bëhet me polici. Po. Po. Dhe, këtu, unë menoj, që nuk ka faj as komisioneri, as nuk kanë faj vëzhgues. Problemi është që kjo është inxhinierim i votës prej nivelit qendror. Sepse, kur fletë votimi vjen pa numër serik, Nuk e bën pa numër serik as komisioneri, as vëzhguesi. Aja ka ardhë si e tillë. Domethënë që kjo, që kjo është problemi jem, nuk o problemi i individit. Ajo dhe ka mujtë Këto kanë ardhë, jem fal, fal, fal. Kanë ardhë si të tilla në qendrën e votimit. Ato dikush e ka pru. Domethënë, këto problemi ka nisë prej klasave. Absolutisht, ka mundësi që e kanë pru njerëz në mënyrë të organizume, që u kanë në linjë dhe komisioneri tyne, edhe është inxhinieru komplet procesi. Na po flo... Qysh ka pas mundësi mu... Qysh, ktheni edhe njëherë fotografinë se po harron. Ktheni edhe njëherë fotografinë në televizor. Po po shoh, ase unë po shoh. E qysh po thuhet? A do ta ka qit një aktivist i PDK-s, shembull. Se nuk po kuptoheni mandej. Se me kompromitu Veç dy persona le të Se ka ditë që ka me hup. Se ka ditë që hup, sepse kur i ndal 3000 vetë ma tepër në balotazh. Po. Domethonë, unë e di qëto, a më ka pytë Nora kush ka me fitu. Më kanë pytë edhe në studio tjera. Po. Më thonë, s'di. Rezultate barabar. A di kur e kom ditë kush ka me fitu. Qysh u bo, qysh u bo në që krejt Kosovën ka ra numri në balotazh. Edhe bjen, Po që, pse, pse janë shumë arsye, arsye ta kom thonë edhe para në në studio televizive para se me ndodh atë. Kur e ke ditë që ka me fitu? Kur kur e fletë votimet pa ka. Jam pak, tani fol sa dua. Ta argumento mendimin e te, po thotë unë e kum ditë me një kur e ke ditë. Domethënë nuk e kum ditë kush ka me fitu. Ju më thonë në çdo studio po, po, televizive nuk e di. Po kanë filluar me dal sasi më e madhe. Po Deri në cilin moment nuk e ke ditë? Deri në momentin kur kum marrë vesh që dalja është më e madhe në balotazh se sa në Zgjedhjet. Në zgjedhjet e para. Edhe për këtë kam pas, domethënë, kontakt me njerëz, kam pas indikacione. Ajo që e ka shtu numrin e votuesve kanë qenë, domethënë, njerëz të cilët kanë qenë të irritum me Faton Pecin, s'kanë dalë në zgjedhje, fare, në zgjedhjet e para, edhe po kur e ka ni Baton Haxhiun, e Ermal Pandurin, e këto... A, prof, janë psikologjike tash? Po bre mos pa ndërprej fjalën mo, okay, po mo! Në rregull, në rregull. Merr vesh, më bërë pak në tur. Kjo është pa edukatë kulmore. Po, Vazhdo. Po le unë s'po ndërprej kur po Në rregull është profesor, në rregull. Le po zote. Unë po flas të gjëra ndjeshme. Ti Domethonë, deri sa kanë dalë exit pollet, po do me thonë Kur kanë dalë, unë e kam pa shumë njerëz, tash unë në bazë disa mostrave, ti s'munësh me, me ditë sasinë e njerëzve sa. Kanë me, që më kanë, që kanë thonë, a, për inatit, Baton Haxhiut ka me dalë me, dho, me votu Faton Pecin. Për inatit Pandurit ka me dalë me votu Faton Pecin. Po, gjë që ka shtu në mënyrë enorme, këtë farë mlefi, ka qenë deklarata e Hikmeti Bajramit. Kur ka dalë, për shembull, ky Hekuran Murati me thonë, nëse s'fiton Faton Peci, ka m'u mbyll urat, kush s'e ka besu? Se kanë thonë propagandë, propagandë partiake, se s'i mbyllen, se edhe PDK-ja ka një kontribut për veriun, se i ka pas kryetarin e Zubin Potokut, të Zveçanit, e, nuk është kjo, nuk, e, nuk bëhet kjo.